Ka filluar asfaltimi i rrugës 172 në Reçit të Vogël, ky projekt shumë i rëndësishëm infrastrukturor i cili lidh qytetin me fshatrat e Reçicës së Madhe dhe të Vogël, u financua nga buxheti i komunës së Tetovës dhe ka vlerën prej 33 milion denar. Rruga është në gjatësi prej 900 metra dhe gjerësi 6 metra, dhe në të përveç trotoareve është bërë edhe rregullimi dhe vendosja e kanalizimit atmosferik dhe fekal, si dhe ndriçimi publik i cili pritet të vendoset ditët në vijim. Jemi te rruga 172, ku me vendosjen e shtresës së dytë të asfaltit, e shënojmë përfundimin e punimeve, normalisht të përfunduara ne do t'i llogarisim kur edhe ndriçimi publik do me thënë do tjetë i përfunduar, ashtu si që është përgatitur për të vendosur. Normalisht për ne është një investim jashtëzakonisht i rëndësishëm, duke pasur parasysh faktin që në këtë pjesë ka mungu investimi të themë për dekada. Fjala është për afërsisht 1 kilometër gjatësi rrugore cila asfaltohet, dhe për në të njëjtën gjatësi, do me thënë janë të para dhe janë ndërtuar tani më trotuare, është bërë kanalizimi fekal, kanalizimi atmosferik dhe kyçja në rjetin e ujësillësit, dhe si që thash edhe ndryqimi publik. Është një investim mjaft i madh që e ka bërë komuna, dhe jam jashtëzakonisht e kënaqur që përfundimisht do me thënë arritëm që të mbrim në fazën e kompletimit. Dhe me këtë tempo do vazhdojmë të punojmë edhe në vendet tjera ku jemi duke punuar dhe normalisht punë të reja të ndryshme të cilat edhe mendojmë që t'i hapim si pas planit e kohë. Kjo rrugë një kohë të gjatë ka qenë në gjendje të rëndë dhe kërkese ka moçme e banorve që të rregullohet.